në Wembley Stadium, Anglia dhe Çekia përballen në ndeshjen për mbyllëset të grupit D. Të dy skuadrat kanë siguruar kualifikimin në fazën tjetër, por jo pozitën në të cilën mund të mbyllin fazën e grupeve. Në vendin e parë, të dytë ose të tretë, kudo që radhiten, dy përfaqësueset e kanë siguruar kualifikimin për në fazën tjetër. Anglia dhe Çekia përballen për herë të parë në një kompeticion madhor. Në të gjitha garat, tre luanët dhe lokomotiva janë përballur 4 herë deri më tani. 2 në miqësore e 2 në kualifikueset e fundit e pikërisht në këtë evropian. 2 herë ka fituar Anglia, një ndeshje ka përfunduar Barras dhe një tjetër me fitoren e Çekisë, ku ishte dhe përballja e fundit mes tyre. Më 19 tetor 2019, Çekia arriti një fitore historike ndaj Anglisë për të siguruar kualifikimin në Euro 2020, duke lënë jashtë Kosovën. Më 22 mars, po të vitit 2019, Anglia fitoi 5-0 me Sterling që kishte shënuar 3 golësh. Për Anglinë, kjo është hera e 10 që merr pjesë në një European. Por, përfaqësuesja ishullore nuk e ka arritur asnjëherë finale në 9 pjesëmarrjet e mëparshme. Edhe për Çekinë, kjo është hera e 10 që merr pjesë, por e 7-ta në radhë. Çekia e ka fituar një herë këtë garë dhe atë të vitit 1976, kur luante si Çekoslovakia. Çekët kanë arritur finale në vitin 1996, ku më pas u mposhtën nga Gjermania për mes golit të artë.